Nëse duhet të hymë në brëndësi të qendrës së njësisë Gurizi, duhet të qëndrojmë larg plerave të shumta. Lagjet e kësaj zone po vuajnë prej kohësh praninë e mbetjeve të ndryshme që janë akumuluar në kanalin aty pranë, i cili shoqëron të gjithë perimetrin e kësaj zone. Banorët teksa pranojnë papërgjeshmërinë e mjaft individëve të ndryshëm, fajin kryesor ja hedhin drejtuesve të njësisë administrative, të cilët sipas tyre kanë hequr edhe ata kosha mbeturinash që ishin dikur. Fillon prjet i poshtë dhe shkëndejnë këtë, mirë është me pastru. Dikush i hjellë një atë, flop. Po të atë në kohën, që është të kënë hjekë ato gazana, këtë i hjellë një të vërgja. Bëllë këtë ke punë, shumë të zekë se kërëhen së mundje gjana. Plehën e të fërshpijeve i herë nuk këne gazana hëqë. Ka kohë dhe se janë mua si herë këtu parëne. Proni, i ban u ideje këtu i herë, duhet mu pastru se zban. Po si sa është e rëzika është e... Janë rreth 100 familje që jetojnë mes kësaj ere, e cila mbi zotron edhe në muajt e dimrit, pa llogaritur periudhën e verës, e cila është e papërballueshme. Kanali në mes të fshatit Gurizi është i mbushur me mbeturina të shumta dhe ujrat e zeza që vijnë nga shtëpitë e kësaj zone. Ashtu si shton banorët, mungojnë koshat e mbeturinave, të cilët për një arsye apo një tjetër janë hequr, ndërsa kanali nuk është pastruar asnjëherë, duke arritur në një pikë kritike. Sigurisht që situata është jashtë standardeve që një komunitet duhet të ketë, por përgjithësia është e të dyja palëve.